Ka një varg aty që unë nuk do ta harroj kurrë, që thotë: "Ne dim të falim, Ozane", i thotë. "Ne dim të falim." Dhe është mesazh i jashtëzakonshëm. Domethënë, të mendosh se çfarë ka ndodhur aty, do një kurajo dhe një shpirt shumë të madh që të falësh. Se ne shpesh herë na etiketojnë që jeni hakmarrës, jeni të egër, jeni kështu, jeni kështu. Nuk të fal bota për gjëra të tilla. Gjithë bota nuk të fal. Në historinë e botës, domethënë, ne kemi parë, kemi dëgjuar, kemi lexuar që janë, ore, janë hakmarrë në mënyrën më të, po themi, më të frikshme se sa ka qenë ai ndëshkim, po themi, apo ai genocid që kanë bërë. Ne dim të falim, Zane. Ja ku i keni krahët tanë të hapur.